Starton sonte në mbrëmje emisioni më i ri në News 24. Greta, Johnny dhe Melissa do të sjellin në ekranet tuaja energji rinore me trending. Mikrofoni ynë do t'i drejtohet çdo të riu, i cili ja ka dalë dhe sot është shpresë dhe frymëzim. Por ai përket kujdo, i cili ka talente dhe pasione, por që po i vret ato dal nga dal duke u dorëzuar. Ne duam që të jemi bashkë, sepse bashkë jemi më të fortë. Hallëxhin, por edhe qeflin, na bashkojnë. Trending. Të rinë do të vinë në ekranin e News 24 për mes rëfimeve dhe historive të tyre. Janë energjike me ëndra shumë, nga njëherë edhe mosbesues, por të bindur për të ecur përpara, për të na krenuar. Ne jemi ardhmja. Nëse ne gabojmë, posojmë dhe mësojmë, por nëse luftojmë për drejtat tona, krenojmë gjithë Shqipërinë. E ardhmja e Shqipërisë janë të rinjt, ndaj mikrofoni trending. U drejtohet vetëm atyre. Mjaft është folur për ne. Tani do të flasim vetë, sepse tashmërinia e ka një shtëpi televizive. Trending. Sfidat e arsimit, punësimit, pasionet, argëtimi, vështirësitë e jetës rinore në Shqipëri. Këto janë vetëm disa nga temat që do të trajtohen në trending. Kushtet në konvikte janë kaq skandaloze sa që edhe po të krahasojmë me burgjet, burgjet janë më mirë. Shikojmë një në korridor që është si korridor burgu, por ama në fund ne shohim një dritë. Ka një dritë në errësirë. Na bashkojmë. Një emisioni të rinjve për të rinjt, me regji nga Andi Begaj dhe skenar të Alma Nikollit. Na ndiqni këtë të mërkur në orën 20. Mbylli syt, kërko në zemrën të ndërto, mi qesh aty, dhe sa herë.